Diskutujem, pa ndonjë marrë veshje, pa ndonjë zakordim. Po, besoj e pritshme për gjithë ata që i njohin rrethanat aktuale dhe situatën geopolitike, pas vendosjes së kushteve, pa hyrë analizë të drejtë apo të padrejta nga kryeministri, pastaj takimi nga krye negociatori, gjithsesi zënës kryeministri, ishte pa kuptim, sepse ato kushte i leqë që subluçuan, po as nuk ushtru në diskutim. Pra, dërzimi radojqicit edhe tri kushte tjera të vendosëra, nështa taktikisht të menduara mirë nga kryeministri, por që pastaj shkurja e zotit Bislimi atje për të diskutuar ishte e pritshme, pra dështime ishte e pritshëm, dhe po besoj që me gjithat duhet jemi pak më serioz kur të vendosim kushte, duhet kushte tjene ekvivalent edhe me fuqin tonë, edhe politike, edhe në raport me koordinimin me miqta ndërkombëtar, sepse shpesh herë, s'po them që me qëllim për ndoshta nga mungesa përvojës, po dalim para partnerëve ndërkombëtar me të cilët e kemi liru vendin, e kemi ndërtu shtetin, e kemi shpallë shtetin dhe po ndërtojmë çdo ditë me ta, po dalim para tyre jo serioz duke i befasuar për disa veprime, për disa kushte. Dhe s'po them që janë drejt apo të padrejta, sepse ne jemi në drejtën tonë, por me gjithat, diplomacia është pak më gjerë se politika ditore. Pra ndaj duhet që të ketë një koordinim sa më të mirë, sepse ka rastis që problemi jo në verit vendit jetë duke u menaxhuar krahas një krizë dhe lufte globale, gjithandej. Po shpërthen pra Evropa, Lindja Mes me Kina me një këmbë afër Tajvanit, kështu që duhet jemi shumë të mençur sepse në situatet thila mjafton një papjekuri e momentit edhe mund dalësh nga radha për disa vite apo disa dekada dhe të qëndrosh si problemi ngrirë. Po, për zotëri Hoxha, deklarimet që patë që pomë sot nga krye negociatorët që kanë qenë atje, nga Bislimi tha që më ka pasur dakordim pasi që Serbia ishte interesuar vetëm për asociacionin, ndërkaj që nga Petkoviqi patëm një reagim si gjithmonë me akuza ndaj Kosovës, ku thënë që Kosova po e vret procesin e dialogut. Retorikën serbe ne, jo vetëm ne, por edhe shtetit e rajonit tashme kuptojnë edhe partnerët ta ndërkombëtarë dhe nuk është që kontestojnë të drejtën tonë për të realizuar ato pritje që i kemë ne drejt rrumbullaksimit shtetë ndërtimit tonë dhe eventualisht njohen de facto apo de jure me marrë dhe nga Serbia, por që kjo retorikë, pra ndaj po kërkohet nga partnerët ndërkombëtarë, nga ne që t'jemi të koordinuar me ta, me qëllim që mos le shteg për këtë retorikën luftë nxitëse të Serbisë, dhe këto skenar të mirë menduara, shpesh herë të gërditshme duke luajtur rolin e viktimës, gjithë bota demokratike, civilizume e din që krimet dhe gjenocidin në këto hapsirat Evropës Jugëlindori ka kryë Serbia dhe tash me luajnë rolin e viktimës. Pra në përbalë këtyre instruksione dhe këtyre skenareve u gurzeza edhe të një skenari të keq, për fatë këtësisht mbështetur nga Federata Ruse, ne duhet t'ju përgjigjemi me një koordinim të mirë me partnerët ndërkombëtar dhe t'jemi të fortë përbalë tyre duke u thirrën të drejtën tonë legjitime, por duhet kemi parasysh se jo gjithherë e drejta që e kemi brenda shtetit në aspektin kombëtar, në aspektin e kornizës kushtetuese, por atë historike nuk përkon me realitetin, sepse bota ka shumë popuj të cilet nuk janë shtete. Ne kemi pas fatin e madhë që në mesin e 193 shteteve të jemi dy shtete shqiptare. Pra, këtë duhet të arrujmë si sytë e balit dhe kjeruat vetëm me një koordinim dhe me një diplomaci bashkëpunuse me partnerë nërgëmtarë, me ta cilët është kryu kjo realitet. Pra ndaj nuk është abit shmas retorika e përfaqësuesit qeverisë së Serbisë, sepse ata u takuan me zëvendës ministrin e Federatës Ruse për herë dy vitet e fundit, dhe ajo ishte një mesazh ndaj perëndimit që ne jemi të orientuar nga lindja, pra ndaj qëllimet tona janë që ta krijojmë si pas tyre botën serbine madhe, botën serbe, që është projekt edhe i Federatës Ruse, pra ndaj përbalë këtyre apetiteve shoveniste serbe, ne duhet me menquri, sepse në fundit
jo të gjitha gjërat shkojnë me forcë dhe duhet të jemi të mençur, të dialogojmë, por që krahnesht i kemi partnerët ndërkombëtar. Mos t'i befasojmë partnerët ndërkombëtar, pastaj të kërkojmë ndihmë kur jemi në përballë këtyve destruktivave siç janë zyrtarët, pavarësisht emrit tyre. Ai që emërohet, ai ka një strategji sakt, madje kanë burimin tek Akademia Shkencës Sërbe, cilë tashmë kanë doktrinë botërisht njohur që ato territore që i kemi humbur me luftë, t'i kthejmë përmes diplomacisë. Dhe jo rastësisht kanë shpërndarë propagandën që nga çlirimi i Kosovës, që shqiptarët nuk janë zot për të mbajtur shtetë dhe kanë investu shumë këtë projekt. Prandaj duhet kemi të kujdesshëm deklarimet tona publike, edhe ne si institucionet vendit, si përfaqësues shoqërisë civile gjithandej, kur e shohim periudhën 20 vjeçare të kaluam që gjoja është shkatërruar gjithçka, sepse kjo qen ujin mulli të këtij skenari ogurzi serb, pra edhe ata po thojnë të njëjtën gjë. Prandaj nuk është kjo e vërtetë, sepse shqiptarët gjithmonë kanë qenë të okupuar, gjithmonë kanë qenë të masakruar, por gjithmonë kanë qenë në drejtën e vetë legjitime dhe historike për të kriju shtetë. Dhe vetëm këto 20-22 vjetë janë përputh interesat tona, si historike, ato strategike, në koordinim me partnerët ndërkombëtar. Por është rasti i parë, kur përveç drejtës tonë historike, mija vjeqare, kemi arritë që ta materializojmë krijimin e shtetit tonë. Prandaj është bën shumë mund, edhe duhet jemi shumë të kujdesshëm që në deklarimet, sidomos zyrtarët e lartë, kur i tregojnë për shembull, unë shoh të parësyshme kur ne i tregojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ne jemi sovran. Nuk besoj që befasohen ata, dinë që jemi sovran, sepse pa ta nuk do të ishim sovran. Por duhet që t'i bindim edhe ato ide, propozime të cilat nuk kalojnë, duhet t'i bindim pse nuk bën, sepse nuk është hera parë fundit që Kosova i ka refuzuar propozimet e bashkisë ndërkombëtare, madje edhe të SBA-s. Për shembull, presidenti Rugova i ka refuzuar daljen në zgjedhjet serbe gjatë viteve të 90, kur i është kërku. Apo thuhet Chris Hill, nuk e ka me siguri, është lexuar, nuk e di sa është e verifikuar, që Chris Hill, që tashmë është ambasador në shtetet në Beograd, ambasador SBA-s, i ka ofruar zotit Rugova një autonomi gjërë në kadër të ish Jugoslavisë. Është refuzuar. Pra, këto po i përmend që edhe mund të refuzohet, nuk është çdo projekt që ofruat i gatshëm ne ta materializojmë. Por partnerët gjithmonë duan arsyetime. Pse? Jo kur ju shitesh atyre si sovranist, pastaj kur kërkon ndihmë prej tyre, ata mund të apërmendin këtë sovranitet. Por, si shduket, zotri Hoxha, ajo që po diskutohet vazhdimisht edhe pa